dhe një qesh. A, ma kanë shumë të shpakrit. Shka ti dhe ja. Jem dhe po qesh të qesh. Ke shaboni, u knaqë me një, tërë knaqë. Qështë I shajbre? Jë mirë, që që bëdë të mirë, jë namë e shnamë. Të në shpa vje hesë. A një, të pjatë më këtë shumë. A, pa, pa. Krejtë mole, I ka përcesh akom. A ne, na tanë zabelit, shkesh në me dhvijtë. A di? E ta shmija sëtë të stabilizën, nuk duhet mi po dhvijtë me. Moj bëgë të rejë, pëj kam unë e dë mesa. Ha? Lyhe dhe në gjivit e ndreqin e kvizat I qesi për joshtë, a zëtë e darujtë. Dolin kur dojtë, vinë kur dojtë, kanë, nila la, zëtë e cëngojtë. Jo, bre, na e mi konë në ryshe. Në dhe, na, na vëtë me arre, kër, asë, kër, në fërkina I moshkën, në I burë. A, dhe tyra, a dhe ty të bajke, a dhe mua. U, zëtë, narujtë. A po në gjëmë pak? Jo, I mëtër, a preqit lungë. Shë aty, a? Po, pëshë. Kur, e më ka papo, vakini, e. Më s'ka dalju, kemi hone. Jo, vëllaj, po shumari. Shumari? Shumari, pëtë. A fërte tuta? Ku më zbë tuta I mëtër? A të ra fërte? Jo, me më rojë, jodhë që është atë dhë, si të lu, mi ka pa qita dhe unë pak shumë. Oh, mira, unë edhe të ashtu të kanë mitë, mi hanë. A, unë të unë gjëmë pa. Pa, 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 pa. Shqipë, pa, që një bubretë. A, një gjë bubretë. Ha, of. Shumari, tha, mi hanë. Po, vëllaj, bile, pjatë hirshit, shpeshe, hëpsha u Kërë rahas me si konë, mi hone, rëspi e konë. Jo, përshat lorë, a se ti e matë lahat e konë, dhe dhe ti se konë rahatat, a I se konë rahatat. Kësh me nuk jëmë konë rahas me? Mi hone, a I ki metë në kry, mi hone, me na pak shka pëthua, ty ta kanë qitë konë në muë. Ja mu? E, shka keja mi hane me thane, e bënëm zëtë bilbil në mëllë, ta shë mi hane me këmish të hëllë, a mire jo? A mi hane, ku me leo besën, me kon një besatua të herë mi hane. Fal mi hane, faqezez mi hane. Je, vëllaj, se ti mi qëtë në din krejtë, të më të kalë. Ta një të thua, je fëmija të kanë dalë. Për marak, për marak të kanë dalë. Për marak, vëllaj, se agroni, shka agroni. Agroni ty të ngaj, e për ty elshej kron, elshej, elshej. Fëllëm kanë gua dhe shirë jamëj, mi hane, elshej gruan. O, shka më ka gjitë. E, të shka ka gjitë. Të u mu. Unë I thash me lëshu, pa I kom rapi shman, mi hane. I kom rapi shman. Se? Më thaft, goja më thaft. Ja. Tash, as kam me kom me qilë gujen, as me kom u përlo. As për kom me fulke, atë shka I kom bavit. E, shka me bo. Shka ta bo goja, shka ta bo kreta puja. Të dhe dhe, ahi.